shkruan Mariela Stefanllari. Në telekonferencën e sotme me kryetarët e qeverive të vendeve antare të Bashkimit Evropian, Angela Merkel, madama Evropës së gjermanizuar, u bëri thirrje udhëheqësve të vendeve antare për lockdown total kudo në Evropë dhe gjeti dakordsinë të gjithëve si dhe mori aprovimin e tyre. Merkel u tha: "Do duhet të ishim mbyllur më herët, qytetarët janë të lodhur." Më pas diskutuan për shpërndarje të drejtë dhe proporcionale të vaksinave për çdo shtet, në analogji me demografinë e çdo vendi. Edhe me këtë strategji të shpërndarjes së vaksinës, të 20 udhëheqësit e vendeve antare të Bashkimit Evropian u dakordsuan. Kryetaria e Komisionit Evropian Ursula, e emëruara e Merkelit, dikur me rekorde abuzive në ministrinë që drejtonte në Gjermani, tha se shtrirja e virusit do të bllokojë aktivitetin dhe funksionin e sistemeve shëndetësore nëse nuk do të veprojnë urgjentisht me masa për përballimin e virusit. Makinacioni pandemi fshet diçka diabolike, të frikshme, të tmerrshme. Plano ogurzeza për njerëzimin dhe padyshim është guri i qoshes për instalimin e diktaturës globale. Por gjithashtu, makinacioni pandemi, pikërisht tani kur në Amerikë zgjidhet sërish presidenti Trump, është ndoshta një formë për të tulatur, shtypur valën e reagimit të evropianëve, teksa me pretekstin pandemi, qytetarëve po ndalohet e drejta kushtetuese e asamblesë, e grumbullimit, e protestës, e bashkësisë komunitare për të shprehur publikisht dhe masivisht. Cili është ai individ sot që beson se izolimi i njerëzve bëhet për shkak të pandemisë? Nuk ka individ me arsye dhe logjikë që e beson këtë. Cilat janë këto qeveri që mund të cënojnë kushtetutën e vendeve të tyre dhe të vendosin mbi të akte dhe urdhra të nxjera provizorisht dhe në kundërshtim me vullnetin e popullit? Janë pikërisht këto qeveritë e globalizmit, të internacionales së mileniumit të ri, janë qeveritë e BE-s, strofull e Sorosit dhe djajve të kuq. Është Evropa e gjermanizuar me në krye kancelaren gjermano-lindoren Merkel apo më sakt me kancelaren Kastner? Ky është mbiemri i saj dhe kur nuk e kam kuptuar pse kjo grua mban ende mbiemrin e një burri prej të cilit është divorcuar prej shumë e shumë vitesh. Mos ndoshta kancelaria mban mbiemrin e ish-bashkëshortit për të humbur gjurmët e atit të saj që laj Gjermaninë perëndimore për të shkuar drejt Gjermanisë lindore, kur të gjithë do donin të bënin të kundërtën? Mos ndoshta mbiemri Kastner i rëndon biografinë asaj për shkak të atit dhe të vetë aktivitetit të saj në Gjermaninë lindore? Gjithsesi, sot më shumë se kurrë, biografinë Kastner Merkelit ja rëndon edhe ja nxin qëndrimi i saj në krye të BE-s dhe metodat që kjo kancelare përdori për të shkatruar ekonomikisht dhe financiarisht shtete si Greqia, Italia, Spanja, Portugalia dhe të tjera. Sot kancelaria Kastner dëshiron të kryejë edhe aktin e fundit para largimit të saj, atë të instalimit të diktaturës globale, por është ngrysur larg. Propagandë, shumë propagandist, gazetar dhe mikrofona, mjek dhe mikrofona, analist dhe mikrofona, qeveritar dhe mikrofona, që ditën atë flasin për pandemi dhe COVID-19. Kjo i lodhi me të vërtet njerëzit, por çuditërisht nuk i friksoi. Mbetet vetëm që tani më njerëzit të ngrihen dhe të rrëzojnë qeverit në çdo vend të Evropës, të ashtu quajtur të bashkuar. Betejë mes popujve dhe qeverive që i drejtojnë nuk është më betejë për një qeverisje më të mirë. Jo, është luftë që duhet bërë me patjetër. Është lufta mes së mirës dhe të keqes, mes së shenjtës dhe diabolikes, mes individit dhe globalizmit satanik. Ç’plan e ç’hall kenë vallë që po na izolojnë? Mos ndoshta plani dhe halli konvergojnë tek Trumpi? Unë them po, mendoj edhe ti, ndoshta jemi në një mendje. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.